kësaj rande kemi dona kastratin sonte me ne Mirrama dhe mirë se erdhe. Mirrama, faleminderit. Mirrama Dona, alysht ne bisedum me Donën se thash kisha dëshirën më të madhe që ta përgatisim terrenin se për çfarë bisedojmë sonte. Dona është e re, edhe në mosh, po edhe jo shumë vite ndoshta vegjë sikur dikush mund të thotë se ka lindë Dona këtu, po do të tregon më tepër për biografinë e vet më së pari e do të thimi më tani pak në detaje rreth punëve se ka bën një sër punë të madhe. Domthon është që ni në regjistroi një series gründer. Nuk ka bën punë, po ka bën disa punë deri tani. Mirrama Dona, tash mikrofoni për ju, na trego kush është Dona edhe inspirimi jot deri te kjo idetë tua që kanë ardhur deri këto punë që janë bërë deri sot. Faleminderit shumë. Po çfarë do të them, unë kam ardhur në Norvegjin 2005, mas luftës. Gjithmonë kam pas një farë çto motivacioni për me bërë diçka më shumë, më të madhe, po kom pas për veti s'kom pas nëj farë mentor, nëj dikon që më ka zëmu qysh me javo, ose se i kështu që në 2017 e kom fillu firmës tem të parën, edhe prej asoj ditës i kom njës 4 firma tjera, 2 prej këtëve i kom shqit, 2 i kam tash që i ullëzaj. Para se më njësë përshamu të ato firmën që ki pas edhe që i ki edhe që i ki shqit edhe që i ki me bo. Duhet të regojmë se Dona Kastrati, du me thonë, para shumë viteve, për shumë ata që ndjekin ndoshta portalin Shqiptari Norge, është në Facebook, ku Dona dhe Kaltrina, dy shoqet me iniciativë të dyjave, shprehin dëshirën që të hapin një portal në Facebook për gjithë, për me komuniku njëri me tjetrin, edhe vinë në tek ne normal në studion Radio Lindjes, kjo është para shumë viteve, edhe bisedojmë edhe hapin këtë faqe që sot ekziston, falë koftë Donës edhe Kaltrinës, kjo është një iniciativë qysh atëhere, për shembull me kriju diçka. Edhe kjo krijesë ekziston sot, do të thonë me mia përcelsa, ku Dona sot pjesa e saj. Tash normal, është tjetër kush që e administron ato. Hajde tregona pak kompania jote e parë, a ekziston hala apo nuk ekziston? Kompania e parë nuk ekziston, se ka qenë një netbutik, një faqe online me rroba. Og kan firm etishave hjemme ja. Edhe kur ard koronan 2020 om bull fabrika kompostfabriken i Polonia. Edhe kompost butikken Stenstrøm. Edhe tett må jo kan en bullen fabrika, det må også kapas produksjon. Bre at du to dørs med både skatt hit for mann rysje. Dona, kjo marka e çantave Dona që ka, është e jotja? Po, a nuk është e jotja? Nëse vetëm se më ran sy sepse tash dikush bënon që jam shumë feminist i shoj shkojnë për këto dyqane të çantave, po është një markë e çantave, sidomos për femra Dona. Edhe tash po vizitoj me Donën, tash ndoshta është edhe një prej kompanive tua. Sinqerisht Dona, ne po lexojmë shumë edhe në faqet e ndryshme të Norvegjisë, sidomos këtë zyrtare shtetërore të Enerkos, ku ke pas shumë shkrimë dhe ke pas shumë pëlqime dhe ka pas shumë realitet shpërndarje të informatës e si njëre shqiptare apo me minoritet bakrynë apo shtojnë ta këtë etnicitetin e huaj nuk ashtë më norvegjeze edhe pse për njënë norvegjeze ndoshtë edhe i merë komentet apo komplimentet për një norvegjeze këtu që ndimon që femrat e huaja këtu në këtë qëtetë kontribojnë në atë aspektin e zhvillimit të mund të mendor një së pari edhe pas taj të futen bizneset ndryshme. Kontribut të jëtë, dhe më thonë dhe e ceke një firmë që është, ka qenë me fabrikën e prodhimit në Poloni, është në byllë, tani ke fillu me tjera zhvillimin këtë drejtimin e hapjes kompanive tua. Cila ishte dyta tani? E dyta është Equal Agency. Equal është një fjallë anglize për parazi. Edhe në 2020 kom fillu këto Equal Agency edhe i kemi ba 500 antar. Gjithajnë kom femra, ose shumica, 99%.
edhe të gjithë janë kanë pas ka pas femra që ose persona që kanë humb punën në korona ose që kanë pas qef me më të kanë pas qef me bë diçka po s'kan diçka edhe kemi bë shumë kështu aranjamente kemi bë kurse workshop ndryshme për me ju ndihmu me qelë, me hapë një fujë pre atyrit u ka një interesi shumë i madhë për me ju ndihmu kështu se cilin jo kështu krejt për një herë na për arshme po individual e pre atyrit e ne ka lindë edhe një ide tjetër për me bo një kompani që ka emrin tash hynë në tablerir që është dhe me thonë ki marrë edhe një çmim në rast me këto hynë tablerit prej një artiste që është edhe artiste e njohshme në Norvegji këtu që je në fotografi që pesho para vetit këtu në prej serialit Skam është një artiste se spia di jam njështë Imani, po dhe se tri të din me njere kush është dhe tash për shambot hynë tablerit kjo është për këtë çmim që ke marrë ku thotë se 1600 klient që ki ndihmu për me gjetë vetën, për shembull për me themelu një kompani ose me bëu diçka. Po a ka shqiptar aty? Ka. Domethën ka shqiptar, ka plot shqiptar në fakt, edhe kam network tamën, kam shumë shqiptarë tash edhe për çdo ditë më shumë që janë të punësuar me dikon ose që kanë kompani të veta edhe më vjen gjithmonë mirë këtu kur ti takoj edhe kemi lidhje tash një farë lidhje shumë të mirë. Është nuk jemi shumë, po jemi pak edhe kemi edhe shumë qef me vazhdu më edhe me taku edhe tjera që kanë kompani të veta. Është për shembull një këtu në Qyvëllmen, Elite Helse, Isabella, është fantastike. Dona, këto bizneset e tu atash, të jetë e në fillim e ke pasën vetë iniciativë, nuk ke pasën një përkërkujt, ja ke arrit vetë me mëri dhe i këto, do të vazhdojsh në thonë në tarmë, se dikë nuk nalësht tani, ja kupton këtë e tim. Jo. Po, zë ki rjeti jotë, network që ta e ke nërtu, ashtë në Oslo me rëthin, apo e ke përfshin gjithë Norvegjin, ke dalë prej Norvegjis, dykun ma largë? Ashtë gjithë Norvegjin. Gjithë Norvegjin. Tash puna e këtyre ndërmarrjeve që po krijohen, udhëheqjen për femrave. Kjo është një feministë alush, tash nuk u drekuën fillim, po tash po zbulojmë na, kemi zbuluar edhe më herët që kemi pasur mysafir këtu. Si e patëm në gazeta e biznesit në Norvegji, ma tregoj një rast ta Kapital. Jo Kapital, ajo tjetër. Financavis. Po ta gjoj redaktor. Gjoj gabimet ta për 8 mars. Unë nuk mujta me vërejt më një herë, po kur e poshtë atë kishë gjenë gjithë meshku e ti. Në më lirë dertë edhe hecë së të najë në regjik to, me kravata. Në kivin e dagë. Në kivin e dagë, në ditën e gruas, në ditën ndërkomtarët gruas në altet. Kjo në është të bërë dhe një, kanë bërë një lëshim ato, besoj që e kanë bërë me qëllim, po se kanë menu mirë. Presoj që nuk e kanë bërë me qëllim, ka shumë që menu që e kanë bërë me qëllim, pak me provoku, me marë likes, me marë... Për kundra zi ato nuk kanë marrë, ato mund marrin vërejtje tash, sepse në këtë formë edhe humbin, me shkujna gjithmonë kem humb, këse raste kem ra dhe kem humb, por në kërë tha Lushi ma herët ake edhe shqiptare, tash po këthejmë të pysun e dersa kemi minoritetet ndryshme këtu, kemi prej Azis, kemi prej Evropës, po kemi edhe prej vendeve të larkëta për shemot të një kontinenti këtë tjetër, të Australisa tje, kjo bashkëpunim edhe kjo ndërmarje të tua, kanë lidhshmëri edhe me themelus të njëjtë, sikur ti Gründer, sikur që është Dona dhe tjerë, që ti bashkëpunon me ta, edhe ndoshta shkëmbeni mendime ose i ndani pak punë të këtyre bizneseve. Po, rrjeti jam është shumë i madhë, edhe është ka shumë themelus. Ka shumë themelus. Po ka edhe investore edhe kompani matë noja, po shumica janë themelus që kanë një, dy ose tri firma, ose që kanë fillu tash. Në më në këto firma në gjitha aksionare, aksionore, në bast aksioneve, aksher, në që investon, hap firmën, blen, në më në dhe prodhime mund blesh në detimin, po mund të apërsh faqe interneti, apo dhe solution, në më në format ndryshmet të bizneseve. Pa plot, këse, po, branshër, tash deri tash prej 2020-s deri tash kam pas shumë
me hudpleiebransjen, med klinika, med reklam, med markedsføring, këto të ndryshmet, me event. Unë e dyshamit vetë cilë është ma që është atraktive, për shumë, cilat janë femrat që dojnë, së tash po folim femrat normal, cilat janë ma atraktive që kanë dëshirë me fillu, për shumë, me start-up. Në cilën branshë? Po, në cilën branshë. Ja, kanë shumë këtë branshën, shëndetsbranshën, ka shumë shumë gra, edhe reklamebranshën ka shumë gra. Po tash edhe sa ma shumë edhe në financë. Po, ka zonë tash për shumë, po vjen të tash të kanë të gjuhë sonte një femën, se s'po këzëm me thonë moshkuj, se dësha me të vetë mu, me të ushin, a mushme në animu, se edhe na po dojna me njësë një film që 20 vjetë i kemi njësë, po s'po në animu, kërkush normal. Për shumë, vjen nesër ose të hanën, vjen dikush edhe, qka mund doni a minimu, për shumë, qa duhen ata me kontë pregatitën, kur vinë të ti, mu konsultu, po dojnë me njësë diqka. Çka duan ata me kon përgatitën, a duhet me pas parë, a duhet me pas njohuri për atë biznes ose me kon kompatibël, që thojnë me pas shqip kompatibël, që shqip janë kompakt, është kompakt, po. Që me nis për shkak të çat punë që do të nis. Çan i mund dona. Po ka shumë faktorë, se nuk është gjithkohë që duhet me pas një biznes, se kjo gründerskap edhe kur e ki këtë përgjithsin, nuk është për gjithkan, nuk është për kështu që sa pare ki, ose qëfar sa qef ki, kjo krejtë të senet, dhe me thonë, e formujnë atë biznesin. Po ta shumë kam tjenë, kështu ndryshme janë, për shembol, si këshiltare, punoj edhe ashtu, mund me porosit një orë, edhe aty tani mund me gjithë ashtë diçka, shme thonë që se liv laga, për idejën tonë ashtë diçka që ka mundësi më rritë, ashtë diçka që... A dheza nuk dhezë, kështu direkt, po. Edhe ashtë të fanë. Edhe kjo është diçka që është shumë e rëndësishme, për mu kam qefë kështu me hinë me kësyrë qka është Dona, sa është rezikshmëria në realitet të investosh në këtë tim, sepse unë menoj edhe unë mund, ali u që i tha dhe ne po provojmë, po ne po frigojmë, ne kemi pak frigë, ne kemi tut, ne asë fokuzojmë se po du të me investu pare. Në nënë, minimumi për me hapë një biznis të Norvegji në formën që përnën Dona, një 100 mikrona që i do të tjetë, apo? Ska më nërë 100 mikrona me fillu biznis me po. Edhe sa është grada rezikshmërisë, për shembull. A mund të mi hub këto për një muaj? Mund të shkoj. Se kjo nuk është bingo, nuk është loto. Jo, nuk është. A kupton, është biznes, po nëse nuk e menon mirë këtë punë, nuk e menaxhon si do të fillimit. Mvaret prej çka don, çka stil, çka është a kimë boni ofert ku ti e përdor kuën tonë ose a kimë bot me blen një produkt fizik, ajo normal lyp më shumë. Kapital, po ja, mbarët prej. Alushi pyeti ma herë ta qka është më atraktive, qka shkon këto, qka hanë pazari mas miri, Dona? Që ta është për shemo e vetë të cekur ma herët. Nëse ta është për ta është edhe mas koronës edhe mas digitalisering krejt ta është, se cila kompani që nështë e ka posë shumë punën e mirë para korone, e ka funksionu kështu mirë me mështëri, me shqitje po. Tash ka ma shumë konkurencë, se ka ma shumë firma që e kanë fillu në korona, edhe çmimet janë rritë, kështu që se cila firmë ka tepër, që me thonë nevoj për marketing. Mirë, Dona, ka zona kështu, për shembull vajzat, se tash përlinë ma shumë vajza, edhe përmendë edhe vetë, ka dikush e ka idenë, po se ka guximin. A jeti interesune për shumë me ditë përqësi se këta janë ata që e kanë talentin edhe e kanë njohorin e punës, nuk do me thonë vetëm në për shumë make-up ose në ato që ajon që kanë dëshirë ma shumë të normal si femën ato ajo është starti, po ka du të me pasë për shumë guximin me fillu, se pa pas pak risk me fillu nuk mund është me një skurgjë, ideja është aty mirë, po
a bon njerë për shkak të me konsultu me ty edhe me të pyet ti më gjet drejtimin se çfarë ku mund të më anis për shkak të ai person. E ka dëshirë me startup egen mos fërë tok, do të thonë biznesin e vet, në mend vet, pa partner, pa kërkon veç vet më anis, mund të më shi çanta, më marru çanta, mund të më marru as i thoj pedikyr, medikyr, ato slash sa çysin ato se çi kemi për dorë ato. Ato vetlat, po vetlat e ato ekstra vetla, ekstra qerpik. Për shembull, ka dikush din këto bijuteria me bojë këto sene. Mirë po, thot, nuk bën Norvegji, nuk shkon. A mund të marrë më konsultu me ty? Po, unë kam shumë që vinë që e nashtë s'ka nasë ide. Se dikush e ka din, dikush veç është, se janë dy arsye pse dënë me fillu një firmë, ose e ki një ide të malle që dënë me njëkë, ose don me ik prej punës tonë, e me bëllë diçka tjetër. Me provë diçka tjetër, po. Që, a kjo utgangspunkt është e para me gjitha, është se e ki një ide shumë të mirë, a është se po don me bëllë diçka tjetër. E kjo, për mu është kjo punë shumë kam qefës, është shumë kreative dhe kam muj me shti vetin, që me thënë kom, si partner për shembull. Si partner për ta. Po, me fatin e ai zon diçka kanë shkëtuar. Me Alush Qire kur ket bash se kjo për mua edhe artista tani dona. Edhe unë ta shtu po shtu shtretu këto edhe del kjo pas ka pas me utu me gjithë pa shortin me ket kompani që shkoi konkurs tash edhe pas ka humb. Po fatu më nuk mos ke humb diçka me firmë. Po konkursi i kësaj kompanie. Kompanisë kemi humbë edhe biletën, po kemi humbë edhe se pas unë edhe investoj shumë në për kompani tjera, në për akshe, në për kam shumë mështëri që vinë tonë, që kanë ideat e mira, që edhe unë ju besoj në ideat tyve, edhe i investoj 20-30-50.000. Edhe në flyre, po shqyrë nuk janë konë shumë, janë konë veç 15.000 kruna, po, ja. Ani, pa, është një shimbo dhe mirë, atë se du të mërujt njerë, në këse rrasë, për ata është se Norvegji sinqerisht, shtetet e mdoja, shtetet e pasëna, shtetet e zhvilluame, sigurt që është edhe Norvegjia rrezikshmëri ka. Në humbje, po është mirë, mi menu senet mirë. Për para më kërkeni paraditun, po. Çdo sen edhe në firmë, që të kulon me cil firmën edhe me në investime. Kur është puna të firma, nëse nuk ki pak frik, nëse nuk dhem bark ke pak. Po. Bakë fëlesh me pas tashë, ndjenjat me gjithë bark me mordë, se më fol me sak me magen se në rrugë shpesh. Po, po është një farë, është një shenjë mirë se do të thonë që është diçka që të intereson, që ki qef me bo, që tutesh pak ka, nështë nuk e baj. E kjo ndinja, kjo pak frika vull, kjo të shtin edhe ma mirë. Dhe isha me të pyt, për shembull, tash rastet ka shumë femna që janë bukur të edukune edhe të shkollune. Dhe ka femna që kanë hupe dhe punë. A është për shembull për ato interesant me ardhë me folë pak me ty, se ka që kam punu në për administrata, kam punu në dyqane, kam punu në prodhime kështu, se ka shumica bine dhe në depresion për kure hu punë se zdi qa me bo, për shembull se veç atë punë ka ditë me bo, për shembull. A është e kohës ato që me mendu nështë ta mujmë me bo diqka vetë, po zdi qa, po shkoj me folë me donën, a është edhe kjo një po. Një rrugë e mirë për shkak, për ata që kanë qef me fillu diçka. Po. Po kjo te përshkruan një farë, çmë thonë, një mushteri ideal për mua që është me një situatë që nuk e den çamë bo, a me hap një firmë, mos me hapë kona i talent ose kona i interes ose kona i ide. Kjo është çu sa është për vetë më e mirë. Po kam unë kam edhe tjera punë që bëj, kam kështu fort me mbajt Ligjërata me mojt kurse. Ta është ta pysë salushën për diqa tjetër, se dona, ti the ma heret, dërsa investon shumë firma, ndryshme me pak ose shumë lek, je pjesë edhe një gazete shumë e famë, ajo gazeta AV, je spalte, dhe më shkru në kolumna, në të faqe, edhe e financuar në faqen edhe shkru në, ti banë shkrimi aty, ndërsa aty janë edhe pjesë këshilave dona që i shkru në. Ave Magazine është shumë e mirë, është ka fokusin vetëm për biznise, për me dhonë fuqi pak, me dhonë edhe ekzempl tjera, për me po që dikush ka bo kështu edhe unë e moj, ka shumë fokusin e mirë, që dënë njëri pak mu inspiru, me gjithë një farë
udhe, me marrë një tips, këto qysh me bo forhandling, qysh me bo, qysh me fillu një biznes, edhe ajo ka tips atë. Nëse e me të shkrimi Dona, ti the, jeste e kur Gjapon, për me nëjë tash, Dona ka arë prej Kosove, ka prejtu luftën Kosovë, je të punu në detim diqka, se dim pak, po zdim shumë. A mund me nga tregu këtu në radio edhe për dëgju stanë, edhe ta që po të ndjekin, sa në të po të shikojnë, se pritë edhe diqka tjetër prej Donës në mene talë me shumë qëkurte. Po tash jam shkrim të librës që nuk e di eksakt datën, po vjeshtën ose dimrin të këtë vite. Do të lëshohet. Lansohet libri. Lansohet libri. O ka një proces shumë i ndishëm edhe shumë prekës. Shumë prekës. E përshkrime nga Kosova, vendlinja jote, lufta atje, përjetimet të ndryshme. Po, nështë nuk e kupton sa shumë të prekjo edhe të ndikon njëtë edhe në punë edhe krejtë. Po tash të shkru këta librën edhe sa ma shumë të shkru, sa ma shumë që kam folë edhe me njerës në Kosovë, për me bo pak, ka pas shumë sene që në krytë tem janë konë kështu, në realitet janë konë më ndryshë, se edhe si fmin ashti pak sene ti haron ose i nëreq pak në krytë tanë kështu që me mbrojt vetën prej të këqijav. Po mirë që është një punë edhe vepër e madhe për Donën të jetë autor edhe një libri, se një person për ta, domethënë kriju vetveten, për ta rrëmbullaksu, ta kompletu, kur ti je për shembull një themeluese e mirë e shumë bizneseve, po edhe themeluese edhe krijuese e një vepre të madhe, ti je autori i një libri me përshkrime ndryshme të vendlinjës. Ta shpesoj që edhe çdo norvegjez tuaj, pse s'kan qenë këto në luftë, mund ta përkrahin, edhe mund ta krahasojnë me diçka tjetër që mund t'i ndodhë në jetë, edhe ta parafytyrojnë Donën në shpjegimet e saj në librin, që do ta boton shumë shpejt, e gagatin për probleme sipër, apo ne do ta kemi këtu, do ta thimi prap Donën, do ta promovojmë ndoshta librin tan Dona, sepse na kemi shumë interes si populli jon shqiptar, sidomos gjeneratat e dytë dhe tretë në Norvegji din më tepër për vendlinjen të parëve tyne, e prindve tyne, sepse tash ne dim gjeneratës drejt i kemi fëmijë të lindën këtu. Ato do të rriten, edhe ndoshta në qovë se ne nuk ju japim diçka dhurat, nuk ju japim diçka nga origjina jonë, atër ato nuk do të dinë shumë për vendlinjën e prindve tyne. Po mirë, pelojmë këto që kur buhet promovimi, normal që promovimi fillon këtu në Radio Lindja edhe në salën e konferencave në altu që kemi dytin katë dhe i mbledhim njëst dhe tregojmë se kjo du tjetë në Shqipë dhe Norvegjisht, apo? Tash, libri parë është Norvegjisht, librin e dytë shpresoj tjetërin vetë me përkëthy. Me përkëthy, okej, atëre... Prapë se prapë është mirë, se fëmijë tonë klasin norvegjisht, ne kemi shkollën Shqipe këtu, po për fatë keqë, ne për jamësojmë vetëm se pak nga jo, që të kapin, të adojnë Kosovën, të adojnë vendlinjën tonë atje, ne së mund të jamësojmë Shqipën original, së kërë din Dona prej Kosovës atë apo unë edhe t'jallush. Po si të qoftë, par morë prasin që arëgjumë dhe të shkruat libri, dhe t'i ketë përjetimet e Donës, edhe të bashkjetarëve Donës, edhe të vendazve tonë atje, se qishë është jetu në Kosovë, që ka pas në luftë pas taj, e pas luftës e gjithë shka. I ka pas dy qëllime me këto, me shkru librën, është nëmër një për me hapë një derë atë mi invitu këta, edhe Norvegjast, po edhe shqiptarët në Norvegji, me po Kosovën pak ma. Ma të hapën, me pas shukon me eksperienca, se ka shumë Norvegji që e din për luftën, po nuk mund me relatu, nuk mund me... Shumë pak kanë edhe kanë shkrujtë edhe s'kanë pas guximi, për që ato po thomë nëjë guximi, të femrat sot është maj madhë, se që ka qenë për para, që për shumë dhe puna jote, që je se edhe këshiltare, edhe themelu se kompanijave, kjo është guximi, dhe me thonë, edhe normal që shumica e femrave tash e kanë një dertë hapëne të Dona, për shumë dhe që nëse nuk din që a me bo, si dhe mos kër i ke kry në ashtë fakultetin, ose e ke lunë gjysë fakultetin, ose e kihu punën dhe ose porin shpe si ki asë njërën, së përdin që a me bo mund është me bo diqka dhe afroshtë të Dona, e bo një telefonatë e bo një takim me sigurima merë menja që diqka në ide ka me dalë pja sajnë, se ka punu shumë dhe me thonë 1600 klienta jonë të knaqën dalën për kësajnë këtë këto që ka bo Dona, në fund edhe e fiton edhe qmimin ku
për shembull çysh gjeten ata ty edhe morët i çmimi. Që kjo është ajo për shembull se kur i bën dosanet më dhaja e me fiton edhe çmimin, edhe ti e fitove çmimin. Prej kujna? Prej TripleTex. Kjo është më e madhja në Norvegji prej regnskapsprogrammer. E këta kam pos me nominime, që kanë mujtë njerës për rreth me nominu një kompani që e kanë qef. Edhe prej aty, tani ata kanë marrë kontakt me mu edhe u dosh më shkru qka po du me fitu, jo për qfar arsye kam qef me fitu. Më herët thot e bashkë me iman me skini, këtë shmem në fakt unë e kumë fitu vetë. Edhe kjo bashkëpunimi me iman ja ka fillu në këtë vit, një janar. Po normal, do me thonë ta shtafruan krejt këta, sepse ti e kia të kompetencën e madhe, që edhe këta tjerë që kam punu në branshën e showbizit e këtë veseneve, nuk kam pas me konë molisë se kanë ditë. Mm. E ta është normal që ti ju kjo apë një derë dhe ta veç kini fillu e normal që shumë e ma shumë kanë marë edhe shumë e shumë tjerë. Tregom pak në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut, në trojet tona atje, a ka një për ty, a ka telefonun do një media, ose se është shumë interesant, mirë po mas këti emisionit, ma merë menja që kanë me të kontaktu, sepse na jemi një farloj ure, ose burimi për ata atje, që nuk dim për shumë për shqiptarë në Norvegji, sidomos kërë kemi pas shumë musafir, kësi lojit, ose pa më parasu që farë branche tjetër, ose kategori, ata me neri kanë kontaktu edhe se na ju hapëm rrugën normali edhe juve, po edhe ata ju lidhim që me ditë edhe në Kosovë që kemi njerëz për shembull që nejmojmë edhe shtetit nëse duhet. Alush, ne kemi një themelus shumë të madh, burr shqiptar, mashkull, dona, Fatmir Zimeri, dje boni hapjen e një qendre tregtare kogjat malle në, më thonë, në Evropën perëndimore, në Ballkanin perëndimor, falni, me shumë kapacitete ndryshme, domthonë e hapja Solemn në ballë për presidentes Kosovës, Vjosa Osmanit, edhe aja është një ngryndere në Norvegji shumë firmave, kompanive këtu që i ka pas me vetë, edhe i ka morë ca me vetë atje, sigur se është Jysk, Skandmaler, pastaj tash u bolla më e madhe i morë kompanitë e brendeve më të mëdha botënore, me butikat apo dyqanet e tyre që do të jenë pjesën e qendrës tregtare. Ai e theku shumë mirë. Më vinë ta shqiptarët që janë ta shumë prosperiv, kanë prosperu, thanë shtetë e përëndimit, të kthehen në Kosovë, të investojnë me këto. A menon që mund t'jesh pjesë në një investimi, me një butika, për dyqan tanin, në qatë qendrë tektare, për momente ma e madhjat në Balkan. Qatë amermenja, për shemë, na me ftu edhe vetë Fatmir në emision, e me të thonë Fatmir, ne kemi Donën, i kemi edhe sa tjerë këto, edhe urdhëroni, merrni me vete atje, bashkëpunoni, punësoni sa ma shumë shqiptarë edhe prej diasporë që i kemi këto, që të kthej në lëtjas e ti motivim, për me këti ndoshtë shqiptarë atje me punu. Tash, asë për të mërë me një. Një pytje pak e fështirë që Andrem nuk është me hapë një dyqan. Me nëva vetë përse kështu, me emën tanë, një produkt tanin që me shqinë Kosovë. Kam shumë qef me investu në Kosovë edhe me kom pjesë në i zhvillimet kështu, sidomos për gra, për biznise, për mjë dhonë pak forës, mjë dhonë formacion që ka nevoj, me hapë në shkollë, me hapë në kjo është pak ma drejtimi jam, edhe Andrem që kam qef, edhe më shumë tjera këtu në Norvegji që kanë firmat e veta, ka një edhe që po këthejen në Kosovë, me hapë atje, po definitiv kemi plane për me bo konferenca, për me bo me fillu aty, e tash ku del. Se jo, nuk kanë shtëvon, ju një rej, mund të punoni edhe të kontriboni edhe ma tepër, besoj që tani edhe me këtë programin ton. Po është shumë herë, tash kemi ku edhe kemi plane, plot. Bravo, kja është të me e mirë. Në tonë, më tash, me plot e entuziasm, kjo ku erdhën me busjeshje, me kreativitet edhe, unë menoj që nuk do dërzohet. Ke edhe në podcast programe tuat me këshillat ndryshme në gjuhën norvegjeze që ke dhënë, që mund të dëgjojnë shqiptarët, mund të gjejnë dikun, apo vetëm me shkruan në Google Dona Kastrati del gjithçka. Në Google edhe në Spotify jam kanë kështu mysafirën shumë podcaste aty kam që mund me dëgju, po edhe në tablerë. Po.
Dona, ne presim edhe do mësafir tjerë që do të kemi këtu, edhe me të vërtetë është e knasësi me të dëgju, edhe me të pa prapë pas shumë viteve. Atëherë fillove atë portalin shqiptarin orgje që ekziston sot. Sot i ki 1600 klienta, 3-4 kompania të shitne që i ki fillu edhe i ki shit, është knasësi e madhe. Me siguri se ne do të përcelim, do të kemi edhe disa herë në emision për ti motivojmë sa ma shumë trit e trejat, edhe që të njoftohen me ty sa ma mirë, që ta dim për shembull se ka rrugë dalje, ka mundësi. Edhe në biznis, a është kjo e vërtet për shembull kur fillon biznisi s'ka ndjenja, no heart, no feelings, sepse edhe biznisi dhe ndjenja domethënë nuk shkon. Jo, s'ma mërmane, është Nëse po më ndoj kur arrin më analti konceptar fillimi është duhet më kompak e shtir e vendosur po është është diçka që e ka emrin feminin letëlse edhe që ka mundësi të më thonë na gjithi në mësu kështu du të me kanë hardë të më shtrëngu kështu me i thyderat mi po nuk më mërmenja që është gjithmonë ashtu, ka mundësi me pas një biznes, me drejtu ato prej zemrës, prej mendës tonë, që shki dëshirë, po edhe mos me lanë vetën gjithkosh me bëhe garë me ty, me t'jep shumë këshila ose me t'pengu? Me t'pengu, ose, ja. Dona, jemi përfundim a lukëshive që e ceku më herët, si business woman që jetë, mos i femën biznes apariste, sa menon që barazia gjinore në Norvegji është nivel, edhe sa kemi një përqinjë nga të regon të femrës që u heq në kompanit mojë në Norvegji? Shumë pak janë, janë për shemëllë vështë në AS, janë 21% gra, kurse janë 79% bura. Ka shumë arsye për këto, edhe në varët prej cilës branche tash për njëri, po me këqyrë ato branche, për shembull në financë që nuk ka shumë gra, aty edhe është pak shto të ekskludojnë, për shembull që shtë tha dhe më herët për ato financavisën, po në ditën e gru se kanë qitë vetëm meshkujt në foshide, në foqet parë, edhe vetëm ajo që është një farë fenomen, kështë në kretë botën që janë burat për mi 50 vjetë, do më thonë, të bardhë, edhe që dominojnë botën, edhe ajo kënë dishë një farë provokim, për mu një provokim, kështu që menoj që është një përgjithësi për gjithë mediat, me inkludu jo vëqë gradë, po edhe krejt këtu. Pa ma prasysh, në atë aspektin e prasysh gjenore, më teme edhe në gjyres, edhe të një siteteve të nërishme që i ka kishtet, si të mos, ne flasëm për në regjin, Dani. Se ne dim që në Amerika nuk lejon të këtë femën kryetare, president të shtetit. Se të ne kemi ligjë një nërë, hinë nërë. Nuk di, ta është të këshirëm që të pilojmë ata. Dona, para se ta përfundojmë. Njo, që është mundet me të kontaktu, ku me të gjithë? Edhe, dy, një mesaj të mirë për femna shqiptare. Femna shqiptare, normal edhe moshë këtë më stilojmë që nuk ka kuptim, se diqish po prejkë në adhumë në tash. Jo, me të vërtet një mesaj për shamët që me të dëgju edhe qysh me të kontaktu? Unë mund të kontaktuem Dona Kastrati në Instagram, ose Hynë Tableri në Instagram. Dhe mesajë jam është nëse ki një ide, nëse ki një dëshirë për me bëti shka ma shumë për veti, ose është biznis, është diçka me lypë një punat madhe, a me bëti shka që ki dëshirë me pas për veti. Me realizu. Me realizu, tash është kua, jemi në 2023-ën, i ki gjitha mundësit në bot, jetan, a mërmenja shumë i qatë dëgjus ve këto, në Norvegji, njëna nga venet matë pasura matë zhvillume në bot, kështu që s'ka skipse mos me realizim. Ose mos me provu. Mos me provu. Po,
Dhe lovo pyrëve, thujnë, edhe lovo fajle. Ja, ja. Absolut, edhe edhe është no limit. Pa, kitë që mund më ndu dhe është, okej, okay, provove, nuk shkaj. Po. Ska lidhe sovjetiki, a i ki 80, a 18, lirisht kontaktoj dhunë. Faleminderit shumë. Ne të urojmë suksese, ne do të përcjellim, do të promovojmë, do të informojmë edhe të tjerët, edhe me siguri se do shihemi edhe herave të tjera. Ne të urojmë shumë suksese. Shpirti ndjenja pasionit ka vetëm një emër. Radio Rilindje.